Si janë çmimet këtu në treg? Po, për dënjo, shtrenjt, aj që ka, jonë ma lejrë, ama në do të kish. Sa ju ne vitit për një familje të ketë mujore të ardhura për të përbaluar këto çmime? Për një familje duhet më pak 400 euro. Ju merë një pension? Marë një pension 100 euro. Dhe kjo nuk është e mjaftueshme, është e kuptueshme kjo? Është, ne jemi si ato sociala pomoç. A ju ndihmojnë nga jashtë? Jo, be. Jo, be, gjemë njënë e kom sus, njënë është mirët me retheja, edhe sa për të rritë, ma si më para. Më më shtrejnë të shë, më në prau ekonomia, dhe njënja u bo ashtu. Falemderit shumë. Ha? Falemderit. Ajtë për të një. Zotin anë dhe mbështë. Zotë me jetu, bo. Zotë jetu. Zotë se di si kalon familjen. Ku mendoni se qëndron problemi kryesor? Problemi, se di, të kriza. Të kriza. Kriza ekonomike, që e punë. Që... A mendoni se në të ardhme do të bëhet më mirë? Për mu së mendoj une, për trejt në bëhet. Për mu së ka që më sa dhejtë në këpë kalu. Nuk mendoj. Ju merë një pension? Ma një pension të bëhet, një 10.000, një 12.000. Po, s'kimi vetë mo, di vetë kimi vetë. Dy pleqë, tri shkunë mo, i largunë të i. Kër jemi të këtë tri, të qëfar mendoni se pëse largohen shumë të ri? Po largohen krizë, se për krizë, po punësia, po punësia, për fria, që s'ka punë, jetë s'ka. Me familje zorë që të këtu, me fmitë, zorë që të. Falemderit shumë. Shpimet jenë të larka dhe vladë madhe, ama. Penzijat e vogla jenë, e nëzdim këtë bëjmë që të sentë. Ku mendoni se qëndron problemi kryesor këtu? Problemit e vlasti, problemit e të qeveria. Vjedhën sa të duhen e tërën, e në ne të punëtuar atë azot. E në ne qemi penzionera, asë këmë të që. Së në mbrojmë asë për mbrim të qka për të gramë. Mendoni se në të ardhme dhe të bëhet më mirë? Po mendojmë të barme në kopë se këto dalën për qeveria, hinë të rritë, ato të rritë kanë mendime më të mëjre, e në më shkollë kanë. Këtë kanë mendën sa të vjedhen, asë zhënë gjithë se. Forë, forë, në shopë, në shopë. Falemderit që. Sigurisht jenë të larta. Sa e nevojitet për një familje të ketë të ardhura mujore? Për ti përbaluar këtë çmime? 3 antarëshe, 4 antarëshe, 2-600 euro. Truje një jetë mesatare. Ju merë një pension? Marëm, si jo. Nuk është i mjaftueshëm, apo? Jo, për mu i mjaftueshëm, unë kom përnu jashtë. A për duktu me 2-300 euro? Sa i punuar në vendet e jashtë, me tha? Në Berlin, jëmë përnu. Unë kom penzijen 1.700 euro, ma për mu sa interesanta, ma për këtë popël këta, kësë nda që une, kjo në jashtë normave, ama si dhe sa dhe shkoje që dhe qënë e qërë politike dhe bëjnë këtë politiqarët të uarë. Mos më të më zahë. Ku me ndonë se qëndronë në problemi kryesor? Problemi kryesor e këto pike e parë korupcioni. Pasruat, pos pasruat, krejt për bare një milimum. Korupcioni. Institutet kesen reglat, në respektojnë ligjin, njërë u s'ka respekt të unë bëshkosh në komunë, s'ka asë gjohë. Këtë djerë të qilë. Mu unë befason që 18 vjetë jam pëngjohën këta. Kjo shumë interesant është. Unë ku mendo se këto 25 vjetë e fundë gërata të reja dhe shohën që ka bënë Evropa. Këtu ke prapa shkonë, jo ke mbara. Qa shohë është mirë këto? A mendoni se të të bëhet në të ardhme më mirë? Jo, me që këtë kulturë që ka kemi ne, e në qësa e respektojnë veprimin e ligjit e njërzimi, një popët gjë i mungon kulturë a gjë, harua. Falemderit. Shmimet me ndojë si në te për të lartë. Sa e nevojitet një familjes? Po, për 50.000 më pak. Më spaku 50.000 dinarë. A me një penzion një? Po. Dhe kjo sigurisht nuk më mjafton? Ja, sa si nuk më mjafton? Shfar prindin nga
qeveria, shkërpiti nga... Po mendojmë se e në ato një dit do të kuptojnë, se me të vërtet shmi jam te për të lartë. Mendojmë se e në ato do të kuptojnë një dit. Se kësa... Po prindri që të bëhet më mirë? Mendojmë se të bëhet më mirë, aman... Shpresat janë dvogla. Faleminderit shumë. Për ditën e mi. Mendoj se çmimet në treg janë të larta. Mirë, po kjo nuk është vetëm si pasojë e çmimeve, e rritjes së çmimeve në Maqedoni, por këtu ka efekt edhe çmimet, domethënë inflacioni importuar. Kjo është edhe këtu do të theksoj se ka edhe çmime spekulative, do thotë disa çmime janë rrit enorm, domethënë më lart se sa kostot e tyre. Domethënë kjo është ajo një diskrepancë mes çmimeve shqipse dhe kostos të furnizimit për ato lloj mallar ose produkte. A mund të presim diçka më në të ardhmen, diçka më mirë? Unë mendoj se kjo është i rezultat se në kohën e pandemisë ne kishim shtetet e fuqishme bën emitimin e paras, edhe kështu punëtorët rishin, dhe me thënë, në shtëpi edhe merrin para, ndërsa fabrikat e tire nuk punonin. Tani kemi një moment kur në trek kemi më tepër para se sa malla. Kjo do të ligjet ekonomike thonë se kjo duhet të bëjë një ekuilibër sasi e mallrave me çmimet. Edhe pres që në të ardhmen, domethënë kjo disparitet ose kjo rritje e çmimeve të fillojë të ngadalësohet. Njëkohësisht ka edhe një impakt ka edhe lufta në Ukrainë, por kjo më tepër ka te llojet e këtyre produkteve që vijnë plerat artificial, hekuri, edhe pse jo dhe këto grunrat, domethënë fana në përgjithësi, edhe mendoj se dal nga dal në vitin 2023 pres një stabilizim gradual i rritjes së çmimeve. Këtu edhe më tepër se edhe qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut bën edhe një intervenim, kështu që me ajo i financon këto kompanit që mos vijete të rritje e madhe, veçari shto që shpizun më të për energi elektrike. Këtu në rrath të pare kemi prodhimin e këtine qumshtit, pas të prodhimin e bukës e këshumë rrath, edhe shteti në një farmase u siguron deri në mujë, të më thonë deri 31.3.2023, një çmim stabil, një çmim fiks, edhe do të thotë presëm që në të armë edhe këto kompanit që prodhojnë këto produkte të bëjnë ulljen graduale të çmimeve. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju. Çmimet janë tepër të ngjalta. Kretë shohëm kimi saj, se i kimi. Nuk kimi qora ose kimi arë për Marsi, për planetës Marsi, edhe ta që kryojnë mjërzimin ne këta. Ne me këto çmime e kimi gjekë shpiritin e fukarajt, zemrën e fëmijës e kimi gjekë, nënat e kimi idhë nga. Ka ngellë purat për dhemë të smadhe familjare, për këto bërloke, i rejnë unët, lipin në për rrugët në bushën shdo ditë. Qëfar të folim atë e për ma? A qëfar me ndoni, a pritni në të ardhme më mirë të bëhet? Pa që qënë, që se tensionohet situata në qëtë mëni që është, atëj perspektiv nuk ka. Jo se e thëmë për të marë notë, po s'ka perspektiv. Kur ekonomia dhe kundi ndryshon, kriminaliteti qohet, atër është lufta për korupcion edhe për bukë. A qëfar me ndoni atër e kur jeni të kjo tema për ikin e të rive nga vendi? Si? Ikin e të rive nga vendi. Të rritë është dekadencë. Fjallën dekadencë një është. Dhe me thonë, janë demoralizu. Edhe ajo vetë demoralizimi psikologjik i ative i shtëngon në zemër, nuk e në rahat kur dalën rrugë, kur ullën të apin një kafe, qajnë dyrët e halë, e ashtu, ajo dekadencë. Faleminderit shumë. Ska gjë. Ai rrima vesh 100 euro në mund, 500 miliard, se 5000 denar, ai shpenzimi mas pak i ka shpia 600 euro, e rruga 300 euro, për që ashtu i kinë 30 jashtë, shkojnë. Ska prosperitet këta, këtë qmime si në Gjermania, gjë 2.000 euro rohë, këtu 300 euro, mas pak i 400 euro. Për që ashtu hikin të rita, ska prosperitet. Ndoni se do këtë ndryshim? Isha va ka, shpresojmë se do këtë ndryshim, ishe në tarme, mas një vete, dy vete, amo shta që është njerë krizë, është puna, se është pak... Ska të më te për krizë apo luksusë?
po pak e në luksus më të. E në pak e në luksus më të, përse kriza gjithmonë ka kona, më e në pak njerëzit luksus kanë bërë. Falënderit. Si janë çmimet në Trek? A janë të kapshme për një familje? Po për momentin ekziston një krizë e cila është krizë globale dhe normal kur është krizë globale çdo kund në botë, edhe kriza familjare është në nivel. Edhe tash nëse marrim për bazë shembull inflacionin i cili ka një rritje tash të madhe, normal, pasi ajo vjen nga rritja e çmimeve, pa rritja e çmimeve tash për momentin është duke u zhvilluar, duke u rritur edhe në gjithë botën. Jo vetëm tek na, por ekzistenca e një familje, domethënë shporta e një familje është rënë, është problem për ta mbajtur për momentin. Për shkak edhe pse ka ngriqje të rrogave, nuk mund të themi se nuk ka ngriqje të rrogave, ka ngriqje të rrogave, por mbi gjitha shporta arritet, çmimet arriten, produktet të rriten, duke marrë prej çështjeve ekzistenciale, domethënë çështjet materie të cilat janë të nevojshme për një familje. Mos him në çështjen e luksit, shembull ose çështjen e rrimës së derivateve ku ta diun, është çështja e problemit me një familje për të mbajtur shqimore pikës pari, pastaj për vendmbathje e kështu me radhë. A mendoni se në të ardhmen do të ketë ndryshim diçka? Po unë jam optimist, jam normal, dhe duhet ne të gjithë jemi optimist dhe mendoj se kjo krizë globale do të ndryshojë diku ka mbarimi i muajit 5-6, kupton, kur do të ketë një stabilizim të çmimeve, sidomos të artikujve të cilët i importojmë nga jashtë. Për shkak se tani ato kanë rritur në çmime të mëdha, normal kriza dhe lufta e cila ndodhi në Ukrainë dhe në Rusi, Rusia mes Ukrainës, ajo e bën vetëm dhe normal se secili tash mundohet, domethënë që të ketë një stabilitet, që ruaj domethënë atë pjesë të cilët e ka për ta shitur me çmim i cili mendon se është i arritshëm. A mendoni se duhet ndërmerret diçka nga institucionet? Po, pa tjetër se, shiqo, tash, sa i përket çështjes të inflacionit edhe rritjes së çmimeve është shteti, është qeveria ajo e cila e ka politikën fiskale. Më thënë, ajo politikë fiskale duhet determinohet, më thënë, regullimin e çmimeve. Normal tash si regulohet, ato i kanë programet e veta, i kanë, më thënë, ndjenencat e veta dhe duhet të stimulojnë ati, sidomos ndërmarit e vogla, ndërmarit e mesme, por edhe çështjet fizike, më thënë, familjeve të cilat kanë nevoj për një gjënë të tilë. Tash a me ullin e çmimeve, shemë të rrimës elektrike, apo ullin e të vëshëjës, apo diçka tjetër, më thënë, është projekt, është çështja e qeverisë dhe çështja e shtetit, kur thëmë qeveri, e kam aludoj tek shteti, edhe normal që ata duhet të marrin një hap të tillë për stabilizimin, jo për uljen shemë. Pikës pari për stabilizimin e çmimeve, pastaj të ndikoj edhe në uljen e çmimeve. Faleminderit shumë. S'ka gjë ndër pafsh. Shumë të larta, edhe shumë bile 300% kanë shkuar lart. Oh, tret pse hikin? Po tret hikin se shumë brloçe ka në për të tovë. E në qenë ka, edhe punë shumë pak, s'ka punë. E pa qeter të hikin, edhe unë bohëm hazër, edhe unë do hikit dikund, edhe pak. Të ardhmen, qëfar pritni, a pritni ti se dhe bëhet më mirë? Po, presim që dhe bëhet më mirë, ha. Presim që dhe bëhet më mirë, mon, jo si në Gjermani, asë si në Angli, dhe bëhet prapsin të tofë. Falënderit shumë. S'ka gjë. Çmime nuk janë kashme për një familje. Sa do kudo me sigurim social se në kapërcim, me 250 euro, 300 se në kapërcim. Tri i tikin, si që e shifni qmimet si në Gjermani, kurse standardi si në Afrikë. A pritni që të bëhet më mirë? Inshallah bëhet më mirë, po me si andru tash qeveria, andru as andru se di, ndo që do bëhet më mirë. Katastrofë punët. Faleminderit shumë. Ditën e mirë. Pa e është fenomen që është prezent në vendet tona, në qytetin tonë, shatrat. Në qytet ndoshta edhe nuk vërehet shumë ikja e të rinjve, pasi ka lëvizje brenda ditës, të rinjt më tepër janë këtu të përqendruar, mirë po në vendbanimet shatare është më e dukshme, më e theksuar, pasi ikja e të rinjve atje është më e madhe, edhe numër më të madh. Si me ndonin se në të ardhmen, dhe të bëhet më mirë, apo kush është shkaku kryesor i kësaj? Nuk besoj që do të bëhet më mirë, shkaku kryesor është ekonomia, vendet e punës, trit edhe ka që ikin edhe për një jetë edhe më të mirë, që kanë edhe vendet punë, i praktisin ato edhe ikin për një jetë më të mirë në përëndin.
Sa mendon se ndikon këtu edhe qeveria apo shteti? Po ndikojnë edhe ato janë faktorë që ndikojnë direkt, edhe pastaj edhe faktorë tjerë, domethënë edhe komunat edhe njësi tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit. Respektohet ligji, s'ka akuzatës. Për hikjen e trive, shanë. Për trive. Mendoj përgjip për migrim që. Po trive, trite në një di vetën e kide e se shprazët kit. Kit hikin t'i që. Si? Faktor kryesor? Faktor kryesor pa punësia është ki, këtë qeveria pa punësia. Po në qeveria s'ka pare, kitë i kanë vedhë atë. I kanë vedhë, kitë i janë mushë atëne, për i njën, për e së interesar. A me ndoni se në tardë me do të bëhet më mirë? Këto për një 20 vetë nuk. Deri kur të hinë në Evropë, nuk. Ate kur të hinë në Evropë, atër të qka do të shtërëngojnë atë. Për si, nuk. Kjo në një 20 vetë sa një. Temelin e ka kjo, temeli është, hajdu të le këto, kuptonë, për gjysin balkon, a mojën e këto. Shë katastrofë. Si me ndoni atëre, qyteti, a është i reguluar si duhet je? Qyteti, zero e reguluar. Qim se krije infrastrukturën, kanalizimin, usësësin, s'ke ku gjo. Ta i së vetëm i bullëshë. A më të po e s'ke kurgjohet. Kjo për mu ne shkit si gjithuhet, i të preshet kitë qyteti, ma të neqet. Dhe të sot e ke nesh njesër ka plasujti. Dhe ki të sjevi jo para 100-150 vetë. E infrastruktura o zero. Që është të mbulohen kërë pa për të cërë. Që shanë të shkuaj e të ri. Fanderit. Dite në vjetë. Dali e krizat apo golema ili luksat? Kriza të po të u svetë kako se ke, ja živim 56 godine u Brazil. Isto tamo Južna Amerika, Evropa, Azija, Afrika, sve gde je kriza. Ne je samo ovde kriza. I vidiš ti po selama i onako samo ima stari ljudi od 60 godine nagore. Mladite sve ide u inozemstvo. Koja je pričina? Platite malo i život od skup i ta je golema pričina. Da li će očekuvate da će bide... Po dobro. Abi, kako se vika ovija, gvali bi vesile, a i oni uvek i jada mali i ve držaje, kako se vika ovija. Ne naraduje to sa tri sile u svet. Amerika, Rusija i Kina. Kako saka oni, ta će sve to tje. Blagodaram mnogo. Ništo. Ti tamo ž-